Порала то три тірсет. На ішні гери нікох, ні вайзери, чи іште шум портанце ве, нук донте то тірте. Скіш лен дже па бере ама, порта штруар на пунто біян помокот, са йос донте, че с донте то тірте. Një dit, e ama u zemrua aq shumë, sa e humbi durimin dhe e rrahu mirë e mirë. Vajza nisi të qante e të bërtiste me sa kish fuqi. Atë qast, na kalon andej mbretëresha. Hyri brenda mbretëresha edhe e pyeti nanën pse po rrihte të bien aq shumë. Nana së shkret, i vinte turp të thoshte se e bia ishte për tace, prandaj i tha mbretëreshës. Ah, moj mbretëresh, që më ka gjetur me këtë vajz? Si mbushet e si mbushet koka të lëshoj furkën nga dora? Do gjith një të tjerë, po ku ta gjeju në shkreta gjitha të li? Jam e varfër edhe sja kam ngen, moj mbretëresh. I thotë mbretëresha. Ah, sa më pëlqen të dëgjoj kurtierin, sa qefe kam raptimin e qikërikut, a ma jep të bi me vete. Në palatin tim ka bolli, edhe ajo mund të tjerë sa të doj. Nënës i pëlqeu. Mbretëresha mori me vete vajzën dhe u nis e shkoi. Si vajtë në palat, mbretëresha i tregoj vajzës tri dhoma mbushur plot me litë patjerë, dhe i tha. Ja, këtu ke li sa të duash. Nise tirë pra, dhe kur të mbarosh të gjithë lirin, unë do të të marrë nuse për djalin tim të ma. Vërtetje e varfër, po sprish punë, se qënke punëtore. Vajza nuk tha as një fjalë, po u tremb shumë. E ku mund të tirta ajo gjitha të li? Si kur 300 vjetë ronte dhe të punonte, nga mëngjesi e gjerë në mbrëmje, prap se prap zdo të mund të tirte. Kur mbeti vetëm, ja dha të qarit, edhe tri ditë sprej ku punë me dorë. Mbretëresha erdi të tretën ditë dhe u habit shumë kur pas e vajza endës kish filluar punën. Po si ti thoshte vajza? I tha se s'kish mundur të tirte, me që ishte shumë nga shëryer se që ndar nga e ama. Mbretëresha e besoi e i thot. Nesër veç duhet të fillosh nga puna. Si doli mbretëresha prej dhome, vajza filloi të vriste mendjen si e qysh të shpëtonte nga kjo e keqe, dhe ashtu e turbulluar si që ishte, doli në dritare. Aty në i afrohen tri gra. E para, kish një këmp të madhe e të shtypur. E dyta, e kishte buzën e poshtme shumë të madhe e të varur gjerë poshtë mjekrës. E treta, e kishte gishtin e madh shumë të trash e të shtypur. Të tri gratë, unë dalën para vajzës edhe e pyetën pse ishte aq e mërzitur. Ajo u qau hallin dhe ato i thanë. Në qoftë se ti na je fjalën se do të naftosh në dasëm e nuk do të kesh turp të na paraqesësh si kushërirat e tua, ne kemi për ta tjerë shpejt të gjithë lirin. Ha, si thua? Aman bre, si u thirë kam? U përgjigj vajza. Urdhëroni, urdhëroni pra dhe filloni që tani nga puna. I futi brenda të tri grante panjohura edhe i qoj në dhomen e parë. Gratë nisen punën me njëherë, e para hapte shtëllungat dhe vërtiste qikërikun. E dyta lakte fillin dhe e treta e drithte e përdrithte
duke mbështetur mbi tres. Sa herë shtynte me gishtin e madh kjo, binte mbi dysheme një turli i dredhur për bukuri. Kur vinte mbretëresha, vajza i fshihte të tri tjerset, i tregonte lirin e tjerë dhe ajo sposhonte se labdëruari këtë vajzë puntore. Si mbaruan lirin e dhomë së parë, të tri gratë hynë në dhomën e dytë, pastaj në të tretën, edhe kështu e tjerën të gjithë lirin. Më në fund, të tri tjerëset ikën e i than vajzës. Shiko, mos harosh fjallën që na dhe, se është për të mirën tënde. Kur i pa mbretëresha dhomat e zbrazura dhe turat e lirit të tjerë, caktoi ditën e dasmës. Edhe dhëndri o kënaq shumë, se po merte grua kaq të shkafte puntore. Vajza u thotë, kam tri kushërira që më kanë bërë shumë të mira. Nuk dua t'i harroj në këto ditë të lumtura. Ç'thoni, a pranoni t'i ftoj në dasëm e të han dark me ne? Dhëndri mbretëresha than me njëherë, ç'thua ashtu mojnuse, si t'mos i pranojmë ne? Me të filluar dasma, erdhen edhe të tri tjerëset, veshur e stolisur me madhështi. Sa po i panusja, u tha, oh, mirë se erdhët, kushërira të dashura, mirë se erdhët. Ua, i thot princi, si është e mundur që ti të kesh kushërira kaq të shëmtuara, moj grua. Pastaj, ju drejtua asaj që kishte këmbën e shtypur dhe e pyeti, po ti, që ke këtë këmbë kaq të madhe? Duke vërtitur çikrikun, mu ka rritur o princ, duke vërtitur çikrikun, i përgjigjet ajo. Po ti, pse e ke buzën kaq të varur? E pyeti të dytën. Duke lagur fillin mu ka varur o princ, duke lagur fillin. Pastaj princi ju drejtua së tretës e i tha, po ti pse ki gishtin e madh kaq të trash? Duke dredhur fillin më shtrashur o princ, duke dredhur fillin. Pastaj princi u friksua edhe tha, kur s'do t'a lë të tjerë gruan time të bukur, kur? Kështu, vajza shpëtoi nga jo punë e mërzitshme, dhe rojti e lumtur dhe e gëzuar gjithë jetën. Kjo pra ishte pralla të tri tjerëset.